Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Reguloni diabetin, zvogëloni stresin dhe kuroni këto sëmundje, vetëm duke e shtuar kafes këta përbërës. Shtoni në kafen vetëm një përbërës dhe shëndeti juaj do të përmirësohet në mënyrë drastike. Për shumicën, kafja është rituali preferuar i mëngjesit dhe pa të, nuk mund të funksionoj. Nëse në kafe shtoni këtë përbërës, shëndeti juaj do të përmirësohet në mënyrë të menjëhershme. Përbërës në mëngjes janë në kërpullat. Kërpullat janë jashtëzakonisht të dobishme për shëndetin e posaçërisht, ato kërpullat çang, kërpullat rresh dhe kërpullat cordyceps dhe kërpullat e luanit. Këto kërpulla janë të pasur me gremium, i cili ndikon në shtimin e nivelit të oksigjenit në gjak, dhe polisaharide, që ndihmojnë në procesin e shërimit natyral. Këto kërpulla mund t'i gjeni në shitoret ushqimore të shëndetshme. Sa më e shëndetshme të jetë kërpulla, ajo është më e hidhët. Për kafen shëruese ju nevojitet: një filxhan i kafes së zezë të zier, një lugë e vogël me njërë nga këto lloje të kërpullave, pak qumësht badami dhe pak stevia të lëngshme, shije vanilje. Shumica thonë se kjo kafe ka shije të bukur e kremoze. Ulundimet kanë treguar se kafja nga kërpullat në kurimin e sëmundjes së Alzheimerit, pengon sëmundjet avancuara, zvogëlon stresin, rregullon diabetin dhe ndihmon në përqendrim. Kafeina është gjëja e parë që na vjen në mendje kur përmendim kafen, por ajo mban gjithashtu antioksidantë dhe substancat e tjera aktive që mund të reduktojnë inflamacionin e brendshëm dhe të mbrojnë nga sëmundjet. Por cilat janë efektet kryesore pozitive të pirjes së kafes? Ju mund të jetoni më gjatë. Studime të kohëve të fundit kanë zbuluar se konsumuesit e kafes kanë më pak gjasa të vdesin nga disa shkaqe kryesore, si që janë sëmundjet të gratë, sëmundjet koronare të zemrës, goditje në tru, diabeti dhe sëmundjet e veshkave. Këtu po flasim për personat që pinë më pak se 3 filxhan kafe në ditë. Duke konsumuar kafe, trupi juaj do të mund të përpunoj glukozën në mënyrë të përkryer. Kjo është teoria pas studimeve që nxorën që njerëzit që pinë kafe më shumë kanë më pak gjasa të preken nga diabeti tipi 2. Duke pirë kafe, ka më pak mundësi që të zhvilloni insuficiencën kardiake. Pirja e 1-2 filxhan kafe në ditë mund të ndihmojë të ruani nga insuficienca kardiake. Kur një zemër e dobësuar ka vështirësi të pompojë mjaftueshëm gjak në tru. Duke konsumuar kafe, ka më pak mundësi të prekeni nga sëmundja e Parkinsonit. Kafja jo vetëm që lidhet me një shans më të ulët për zhvillimin e sëmundjeve të Parkinsonit, por mund të ndihmojë gjithashtu ata personat që janë të prekur që të kontrollojnë më mirë lëvizjet e tyre. Duke konsumuar kafe, mërqia juaj do përmirësohet. Si kafja e dekafeinuar dhe ajo e zakonshmja, mund të kenë efekte pozitive për mëlçinën tuaj. Studimet tregojnë se konsumuesit e kafes kanë më shumë mundësi të kenë nivel të enzimave në mëlçi në një shkallë më të shëndetshme, ata që nuk e konsumojnë atë. Duke pirë kafe, ADN-ja juaj do jetë më e fortë. Kafja e pjekur e errët ul thyrjen e fijeve të ADN-s, që ndihmon në mënyrë të natyrshme, por mund të çojë në zhvillimin e sëmundjeve ose tumoreve nëse nuk riparohet nga qelizat. Duke konsumuar kafe gjithashtu, gjasat për të prekur nga sëmundja e kolonit do të ulet. 1 në 23 gramë zhvillon sëmundjet e kolonit, por studimet kanë zbuluar se konsumuesit e kafes kishin 26% më pak gjasa që kjo të ndodhte. Duke pirë kafe mund të ulni rrezikun tuaj për të prekur nga sëmundja e Alzheimerit. Pothuajse 2/3 amerikanëve që jetojnë me Alzheimer janë gra. Por kafeina në 2 filxhan kafe mund të siguroj një mbrojtje të rëndësishme kundër zhvillimit të kësaj sëmundje. Por pavarësisht këtyre përfitimeve shëndetësore që thjesht konsumimi i kafes, duhet të tregoni shumë kujdes me sasinë që konsumoni dhe mos ta teproni me përdorimin e saj. Konsumimi i tepërt i kafes mund të shkaktojë rrahje të shpeshta të zemrës, tension të rritur të gjakut, ankth dhe vështirësi për të fjetur. Norma optimale që mund të konsumoni çdo ditë, duke u bazuar në organizmin tuaj, janë minimumi 1 dhe 3 filxhan maksimumi kafe të pirë çdo ditë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Të gjithë popujt mesdhetar janë të çmendur mbas kafes, sidomos shqiptarët. Konsumimi i kafes në vendin tonë është 2.3 kg për frymë në vit. Kur vjen puna te kafja, në botë ashtu si në Shqipëri, identifikohen lehtë tre kategori njerëzish. Ata që nuk e imagjinojnë jetën pa kafe, ata që nuk e pinë kurrë kafen, dhe ata që duan të heqin dorën prej saj. Por për këtë gjë nuk kanë guxim. Po ju, ku e gjeni veten? Cilit grupi përkisni? Në këtë mënyrë do të mësoni më shumë për mënyrat se si të hiqni dorën shëndetshëm nga kafja dhe lëngjet e gazuara me kafeinë. Por e mbi të gjitha, ajo se çfarë ndodh trupit tuaj kur reduktoni kafeinën. Ne shqiptarët kemi të çmendur mbas kafes. Konsumimi i kafes në vendin tonë i kalon 2.3 kg për frymë në vit. Shqiptarët konsumojnë rreth 37 milion filxhan kafe ekspres në vit dhe 30 milion kafe turke, të cilat mund të konsumohen brenda 365 ditëve. Pasi të baraspeshoni negativitetin dhe pozitivitetin, do të vendosni të lini kafen. Merr së pari informacione të vlefshme, të cilat në mënyrë që të kalosh këtë periudhë sa më lehtë të jetë e mundshme. Do të keni dhimbje koke. Kur lini kafen, koka të rëndohet shumë, dhe ajo që dëshironi të bëni është të rrini në krevat me një paku paracetamol i afër për ta përdorur në çdo rast. Kafja është një stimulues në të cilin, pasi e konsumoni rregullisht, do të krijojë varësi. Largimi ndaj saj vjen në disa pasoja dhe dhimbja e kokës është njëra prej tyre. Arsyeja e saktë pse shtohen dhimbjet e kokës pas lënies së kafes nuk janë analizuar krejtësisht, por disa ekspertë mjekësisë shpjegojnë se kafeina relakson enët e gjakut. Kur nuk pini kafe, enët e gjakut ngushtohen dhe shkaktojnë dhimbje. Lajmi i mirë është që pas 7 deri në 10 ditësh dhimbja zvogëlohet. Mungesa e kafes do të shkaktojë luhati e humori. Luhatit e humorit, lodhja dhe acarimi janë të pa evitueshme kur i thoni kafes jo, dhe kur largoni pijet me kafein. Që njerëzit të mos mendojnë nëse kanë lajthitur, është më mirë, para lajmërimi nga mungesa e këtyre lëngjeve të dëmshme, shkakton këtë paqëndrueshmëri. Fatmirësisht, nuk zgjat shumë. Më shumë energji. Është e pamundur të mendohet, gjatë ditëve të para të heqësh dorë nga kafja, me siguri do të ndjeni pa energji. Por shumë shpejt, energjia do të rikthehet fuqishëm. Njerëzit që konsumojnë kafe dhe lëngje stimuluese të gazuara, veçanërisht në mbrëmje dhe në darkë, nuk bëjnë një gjumë të qetë. Ata zgjohen të lodhur dhe kërkojnë më shumë kafeinë. Kur të heqësh dorë nga ky zakon, do të flesh më mirë dhe do kesh më shumë energji për të përballur me ditën në vijim. Thuajini stresit lam të mirë. Kur konsumoni produkte me kafeinë, adrenalina shtohet ndjeshëm dhe në këtë mënyrë, ajo është e panevojshme së bashku me stresin. Kur të heqësh dorë prej këtyre produkteve, do të ndihesh më pak ankth dhe stres. Por më tepër, kafeja dhe pijet e tjera me kafein kanë ndikim në buxhetin tuaj personal, ndaj si rjedhoj, do të ndiheshit më pak të stresuar edhe pa shpenzime. Kujdesi me luatin e peshës. Nëse pijet me kafe janë të mbushura me kalori, sheqer ose ëmbëlsues natyral, pasi të hiqni dorë prej tyre, do ndihmoni organizmin të bjerë në peshë. Por nga ana tjetër, nëse dëshironi të hiqni dorë nga zakoni të pirit çaj të freskët jeshil ose kafe të zezë, kjo do ju bëjë të shtoni në peshë. Por cila është arsyeja? Kafeja zvogëlon përkohësisht oreksin dhe shton ritmin e metabolizmit. Në këtë mënyrë, do të pakësoni dëmet. Pini më shumë ujë dhe konsumoni më shumë fruta dhe perime. Heqja dorë nga pija e kafes bën që të përfitoni më pak antioksidantë. Besoje ose jo, kafja është burim primar i antioksidantëve të vakteve ditore. Antioksidantët janë luftëtarë të Zotë kundër radikaleve të lira. Ato zvogëlojnë gjasat për zhvillimin e sëmundjeve të gjirit dhe atyre të mushkërive. Çaji është gjithashtu një pije mrekullueshme me antioksidantë, që ndihmon qelizat e shëndetshme kundër dëmeve të rënda. Studimet kanë treguar që kafja ka një ndikim pozitiv në kujtesën afatgjatë dhe ata afatshkurtër. Ndaj kur të heqësh dorën prej saj, do të kesh probleme të kujtosh
ku ke vendosur qelçat, syzet, por edhe emrat. Për të lënë kafen, duhet ta bëni atë në mënyrë graduale, që trupi juaj të mos vuaj pasojat. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ti bënit like, do ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.